Banorët e komunës së Likovës prej një viti tashmë i marrin shërbimet mjekësore në stacionin shëndetësor Likovë, që punon 24 orë. Mëvetësia e këtij institucioni nga shtëpia e shëndetit të Kumanovës ka mundësuar lehtësimin e marrjes së ndihmës shëndetësore për mbi 30.000 banorët e kësaj komune. Por megjithë statusin e këtij institucioni, në këtë ent shëndetësor akoma mbeten jashtë realizimit disa shërbime mjekësore për shkak të mungesës së mjeteve të nevojshme dhe personelit mjekësor, siç është stomatologjia, ndihma e shpejtë dhe vaksinimi i fëmijëve parashkollor dhe shkollor. Drejtori i këtij institucioni, Kenan Saqipi, tashmë ka bërë kërkesat e nevojshme në ministri për vënien në funksion edhe të këtyre shërbimeve mjekësore dhe shpreson se në një të ardhmen të afërt këto kërkesa do të realizohen. Në si institucion fillestar, normalisht sikur gjithë institucionet tjera, kemi has në vështirësi, kemi mungesë të kuadrit, kemi mungesë të aparaturave mjekësore dhe momentalisht i kem do i kryer vetëm disa shërbime. Do të thonë shërbimin e vizitës shtëpiake që e bëjmë momentalisht dhe shërbimin e ambulantës, do të thonë ndërrim të natës. Me atë kohë që ka kaluar ne kemi arritur shumë dhe me siguri që në të ardhmen do t'i bëjmë të gjitha shërbimet. Momentalisht nuk mund t'i kryejmë shërbimin e ndihmës së shpejtë për shkak të mungesës së kuadrit mjekësor, sepse kam nevojë për punësim të mjekëve të përgjithshëm dhe motrave medicinale, çka shpresoj që në të ardhmen do të bëhen. Numri i pacientëve që kërkojnë ndihmë mjekësore në këtë institucion sillet deri në 50 pacientë brenda 24 orëve, ndërsa vizitat shtëpiake realizohen edhe në mungesë të makinës. Pacientët duhet patjetër të kenë një raport të mjekut specialist dhe të vinë të regjistrohen këtu dhe në bazë të atij raporti ne së bashku mjeku dhe motra shkojmë dhe i vizitojmë pacientët dhe japim terapin për kacet që e kanë ato. Po mungesa kryesore jona është automjeti, edhe ekipa, edhe një ekip është e nevojshme, se kemi edhe paradite dhe masdite, jemi ngarkuar pak. Zakonisht, domethënë, janë shërbimet e natës që i bën, është në të mirët e këtij vendi, kësaj popullate, domethënë se ta shërbimet i krijnë këtu, sikur dikur i kanë kryer domethënë Kumanove, kanë pritur rende, mesatarisht domethënë në 24 orë është diku nga 40 deri në 50. Mesatare, ka raste që janë edhe më tepër, ka raste që janë edhe më pak. Për shembull sezoni i gripit tash, që numri është tepër më i madh se në krahasim me domethënë sezonet tjera që pacientët kanë përshëndetur punën e personelit mjekësor dhe institucionit në përgjithësi. Shërbimi është shumë i mirë, na gjithmonë na jetojmë në Zvicër, kur të kemi një rast të smutë diçka vim se në spitalin këtu në Likovë, s'ka nevojë me shku në Kumanova në Shkop dikon larg, e kena spitalin këtu. Shërbimet e kemi nivel, 24 orë punon, jemi të kënaqur. Për momentin, për në ambulant, jemi shumë të kënaqur, se deri që çështin nuk kemi pasën, jemi shumë të kënaqur dhe besoj që me dëshire kam pritën edhe me vullnet të madh. Në stacionin shëndetësor Likovë, tani për tani ka të punësuar 15 persona, megjithatë nëse do të vihen në funksion edhe shërbimet e tjera, atëherë ky numër pritet të rritet në 60 të punësuar. Kontribut të veçantë të vënies në funksion të këtij institucioni ka edhe komuna e Likovës.